سوريا الغاشية. اش فالور جات بريودس ميك سورة مكية. الغاشية اش نيو نا امرات الكياميتيت. كياميتي اش نيو جوه ماذا. Dhe duke qeni t'il, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhën emrat të ndryshëm në Kur'an që të regojnë se sa i madh, sa i rënd, sa i tmerrshëm është kiameti, sa i madh është kjo ngjarje. El haqqa, el qari'a, الغاشية التير. الغاشية është dita që do të mbuloj me të merët e saj kryesat. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam surën el-Ghashiyah e lexonte në namazin e gjumas dhe në namazin e bajramit. النعمان بن بشير رضي الله عنه كترغور سمحمد صلى الله عليه وسلم نماز الجمعه ركعتين بار لزون تسور سبح اسم ربك الاعلى ذا ركعتين الدوت لزون تسور هل اتاك حديث الغاشيه Gjithashtu edhe në namazin e Bajramit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lexonte këto dy sure, Subbih isma rabbikal a'la dhe Hal ataka hadithul ghashiyah. Hal ataka hadithul ghashiyah. A je njoftuar mbi çështjen e ditës që do të mbuloj krijesat me tmerrat e saj? الغاشية është momenti ose dita kur momenti ose dita që do të mbuloj me tmerret e ti ditën e gjykimit njerëzit, krijesat dhe ajo ditë është dita e kiametit tmerri i saj është aq i madh sa që ka me përfshirë krijesat hel e ta ke hadithul ghashia وجوه يومئذ خاشعة أتديت دوت كيت فتورة تبشتروارا تبشتروارا دوت ين فتورة تشافيرا وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة دوت كين بنوار دوت دوين راسكابيتو دوين لوذر مبون تصلى نارا حامية por do të vuajnë zjarrin e ndezur fort do të vuajnë një zjarr të ndezur fort kush janë fytyrat e poshtruara të cilat kanë punuar janë lodhur janë raskapitur e kanë munduar vetëm me punë por më në fund do të vuajnë dënimin në zjarrin e xhehenemit janë qafirat ku përfshihen dhe krishterët. Ka krishterë që e mundojnë trupin me rite fetare. Ka prityre që mbyllen në manastire. Ka pasë dhe vazhdojnë të ketë. Gjoja po i bëjnë i badet zotit. Por, i badeti nuk u ka vlerë. Nuk u pranohat ke Allahu. Dhe ata do të digjen zjarin e ndezur fort. Po pse? Sepse ata e kanë bërë shok Zotit. Se ata nuk e kanë pranuar si të dërguar Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Në një transmetim, sillet se Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ka kaluar pran manastirit e një murgu. Sawma'atu rahib. Edhe i thirë, ja rahib,
i thiri, o, murg, doli murg. Dhe filloj Omeri të shante. E pyetëm pse po shan. Sa më kujtua fjalë Allahut të lartësuar, Wujuhu yawm idhin khashia, amilatun nasiba tasla naran hamia. Atë ditë do të ketë fytyra të pështruara, të cilat e kanë munduar veten, pra ka njerëz që e kanë munduar veten me punë dhe janë lodhur e raskapitur, por do të vuajnë një zjarr të ndezur fort. Dhe kjo thëmë bëri të shaja. Kanë thënë komentuesit e Kuranit se lefët se këtu flitet për krishterët. E kanë munduar veten me rite fetare, ka për tyre që janë mbyllur në manastire, ka për tyre që smartohen, ka patur për tyre që kanë jetuar muaj e vite në përmoçale. Gjoja, se po i bën një ibadet Zotit, mundojmë veten për të shëruar nga e keqja, gjoja. Por kanë munduar veten, flasim për ata që kanë qenë qafira për tyre, para se dërgohet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kanë munduar veten kot. Sa ata kanë bërë shokë Allahut. Dhe kush i ka bërë shokë Allahut nuk i përquhet puna. E mas dërgimit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë krishterët kanë dhe një problem tjetër. Përveç shirkut, kufrit, ata mohojnë dhe të dërguajnë e Zotit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që punë të shohin kot. Nuk kanë vlerë për ta ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Tasla naran hamia. Do të vuajnë një dënim të ndezur fort. Pra, në qofë se njëri u kryen punë, jënë përputhje me besimin islam, jo mi bazën e besimit islam, nuk i kanë vlerë ka Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk i quhen, lodhët kot. Besimi, shumë i rëndësishëm, është baza. Tasla naran hamia, tusqa min ajnin anija. Do të vuajnë djegjen në një zjarë të ndezur fort. Tusqa min ajnin anija. Do të jepet për të pirë për një burimi që është në kulmin e valimit dhe të nxehtësisë. Për një uji, uji burimi që vlon. Është në kulmin e nxehtësisë, ka një temperaturë shumë të lartë. Ky do të jetë burimi prej cilit do të pinë banorët e zjarrit. Ky është uji që do të konsumojnë ata. Tusqa min 'aynin aniya. Lejse lehum ta'amun illa min dharia. Ata nuk do të gjejnë ushqim tjetër në zjarë në gjehenemit, vetëm se bimën atë dharia. Atë dharia është një loj gjembi. është një loj gjembi. Që rritet mbi tokë, është helm, shumë i hidhët. Në dimër e quanin e shibrik, kurse në verë, kur thahaj, e quanin ad-dharia. Shia e ti e shumë e hidhët, shumë i keshë. Ky do të jetë ushqimi që do të konsumojnë banorët e zjarrit. Është një nga llojet e ushqimit të tyre, kuptohet. Se ka dhe tjera, si el-ghislin, el-ghassaq, Ez-zakum. Por, kjo përmendet në surën El-Ghashia. Është aq i keq, dhe aq i pavlerë kjo ushqim që të konsumojnë banorët e zjarrit të xhehenemit, sa që nuk u bën dobi për shuaqjen e urisë. Edhe as nuk i mban. La yusminu wa la yughni min ju'a. Nuk i mban. I mban trupat e tyre. Nuk i forcon. Dhe as nuk ashuan urin. Allahu na ruajt nga tmerret e ditës së gjykimit dhe nga dënimi në xhehenem. Allahu na ruajt nga dënimi në zjarrin e xhehenemit. Allahu na fal, na mëshiroft, na bën banor të xhenetit. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu yashmuleft.